besoj që kom e punu në profesionit ta në basë studimeve be. Studimeve master, edhe në basë studimeve doktoraturës, që kjo është sënim jam edhe besoj që kom e realizu. Jo, do të me o tregu shumë realist, nuk pres me punu, faktin se nuk ka punë. Normalisht jemi mësu në atë gjithë me thonë s'ka punë, s'ka punë, po qka është e vërtet, është e vërtet, në Kosovë s'ka punë. Pritjet nuk janë diçka të mdoja, të e marë parasysh gjendjen që është në Kosovë, so i përket punësimet, po punoj për momentin kështë që është diçka që më vynë për të ardhmen, nëse më hem punë pëse jo. Po prisim, shprisa dhe se fundit, edhe pse në Kosovë shumë shtirë është me gjithë një vend punës, ne po masi ja kemi bojë zmejtin dheri me tani, po me studime, shpresojmë që do të vazhdojmë në atë profesion cilin e kemi zgjedhur. Po, faktikisht unë e punoj, do të thotë që dy vite ushtroj profesionin e mësimdhënies në fshatin ku edhe banoj, kështu që nuk kam pas probleme të tilla sa i përket punësimit, edhe shpresoj që edhe studentat cilët studiojnë këtë program dhe janë përfundime të studimeve, të kenë të njëjtin facion. Shpresoj të moja. Nuk kam shumë i sigurt, po besoj që po. Po pse jo? Dohet. Normal që po. Nëse jesim pa punë, nëse është në pytje egzistenca e familjes, pse jo? Derisa ta gjej punën profesion të amin, po, puna edhe në profesion e tjera, për kundra zi, jam e synum që me arri të sakon, po besoj që arri. Po, dohet me mbjetu. Faktin që duhet me mbjetu, duhet me gjithë venit vetën dhe thëtë profesionit tjera. Aktualisht jam edhe autor dhe thëtë shkruju në muj me mbjetu edhe për jasaj, po ajo për cilën kemi studiu dhe thëtë onë për 4 vite në fakultetin edukimit, kam dëshirë me vazhdu dhe thëtë si mësimdhënës, mirë po me që janë kushtet, atëherë duhet me rrgjit vetën diku tjetër.